Drejtori i Spitalit të Prizrenit Osman Hajdari dhe stafi profesional sot kanë pritur përfaqësuesit e Komisionit për Komunitete prir nga kryesuesja Sevilaj Hapçi, me të cilët kanë zhvilluar një takim konstruktiv rreth të drejtave të punëtorëve, përfaqësimit të komuniteteve dhe qasjes së barabartë në shërbime shëndetësore. Durum daha da hassas olmalıdır. Vatandaşımızın kendilerini Türkçe ya da Boşnakça ifade edebilmesi ve karşısındaki personelin yani ona karşı konuşabilmesi, ifade edebilmesi gereklidir. Të marrë informata për këto shërbime që ofrohen si shërbimi i emergjencës dhe shërbimet nga rrjeti e telefonit, a ka ky shërbim a përfshin edhe shërbimin në gjuhën turke. Gjatë takimit, drejtori Hajdari tha se kemi prezantuar punën, organizimin dhe zhvillimet e fundit në Spitalin e Përgjithshëm të Prizrenit, duke përfshirë investimet e realizuara, përfaqësimin e komuniteteve në institucionin ton dhe angazhimin e spitalit të vazhdueshëm për ofrimin e shërbimeve cilësore për të gjithë qytetarët pa dallim. Objekte spitalore edhe 5 objekte përcjellëse. Në total rreth 35.000 metra katror ka hapësirë të objekte. Rreth 90.000 metra katror ka hapësirë të jashtme të spitalit. Do në është një kampus jashtëzakonisht i madh. Besoj që kjo ju intereson pak më shumë, sa i përket burimeve njerëzore. Aktualisht kem 705 të punësuar të spitalit, këtu punëtorë të higjienës, të kuzhinës, të sigurimit, afërsisht rreth 900 punëtorë gravitojnë domethënë brenda këtij kampusi. Janë punëtorë sipas nacionalitetit, që kjo është shtrirja. Shqiptari kemë 554 ose 78.5%, turq janë 74, 8.5, bosnjak janë 63, 8.9%, rom janë 12, 1.7, ashkalie kemi edhe një serb. Në total për 705 punëtorëve, 554 janë shqiptarë, 151 janë minoritarë. Përqindja është 21.4%. Sa kam informacion pas ligjit, përqindja zakonisht është 80% që është llogaritet si institucion jashtëzakonisht mirë, nuk e di tash në komunë sa keni. Kjo na është një pyetje për ju, sa është përqindja e minoriteteve në komunë, po në spital ne jemi 21%. Sa i përket diversitetit, për ne është vlerë. Domthonë, unë jam që 8 muaj drejtor, po konsideroj se secili këtu që është i pranishëm, e secili punëtor që s'është sot këtu, të na nuk e vrejmë këtë çështjen e diversitetit. S'paku nuk më pas anketë që dikush ka pas presion për shkak të gjuhës, për shkak të ngjyrës, për shkak të etnisë. Kështu që maksimalisht këto vlera mundohem mi respektu. Janë si krejt kolegë të barabartë, me gjitha drejtat që i takon pas ligjit, kem pozita udhëhecit që mojnë, pazon veç mandatin temë në komunë të vendos në 3 pozita kyçe të spitalit të komuniteteve. Na kem zyrtarin kryesor financiar sot që është i minoritetit bosnjak. Është një shef në njësinë e neonatologjisë, komunitetit turk. Është kryemotra e reportit më të rëndësishëm të spitalit në kirurgji që është e komunitetit rom. Kështu që i nxorra këta 3 me qëllim neurologji po ashtu i komunitetit bosnjak. Ka dhe shpërndarje tjetër në farmaci, gjitha edhe në pozita udhëhecit, domethënë, kështu që nuk e konsideroj që ka diskriminim. Përkundrazi, kushdo, pavarësisht përkatësisë kombëtare, nëse është i gatshëm me punu, ka vullnet, ka angazhim, menaxhmenti ka super të hapun edhe dyert, edhe për bashkëpunim, edhe për mbështetje, edhe për çfarëdo kërkesë që kanë mujt me pas. Domethënë, thjesht diskriminimi ekziston vetëm nëse shkelin ligjin. Drejtori Hajdari tha se vlerësoi interesimin dhe gatishmërinë për bashkëpunimin e Komisionit për Komunitete, si dhe diskutimin e hapur me punonjësit tanë nga komuniteti jo shumicë, të cilët japin një kontribut të rëndësishëm në funksionimin e spitalit. Spitali Prizrenit mbetet i përkushtuar ndaj vlerave të barazisë, respektit, përfshirjes dhe trajtimit të njëjtës të çdo punëtori dhe pacienti. Ky është një takim shumë i frytshëm. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krush e vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho.
ndërto me izoblok të ri 25-she.